Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit gjatë një takimi me elektoratin femëror në Sukth e vuri theksin tek rimëkëmbja ekonomike e familjeve durrësake. Sukthi, i cili me ndarjen e re administrative, është pjesë e garës për Bashkinë e Durrësit, mbart probleme të shumta sociale, ku më kryesoria është kriza e thellë ekonomike. Ajo nënvizoi se gruaja është forca më e madhe e kësaj gare elektorale. Avantazhi i parë që kam unë në këtë garë është t'i tregojmë të gjithë shoqërisë, Durrësit duke e nisur, që gratë janë forcë shumë e rëndësishme. Kemi dëgjuar pafund barazi e gruas me burrin, t'i japim drejta gruas, të gjitha këto mikeshat e mia i kam quajtur artifice, hipokrizi, gënjeshtra. Gratë me sakrificën e vetë, me vuajtjen e vetë, me mënyrën e vetë, e kanë pushtetin familje, por nuk duan që t'ja njohin. E kanë fituar me tmerrsi shumë vujtje, por nuk duan që t'ja njohin. Kam ardhur për të hedhur poshtë shumë modele. Do shikoni ke unë gruan e fortë, dhe jo gruan që përpiqet për gdhel njeri. Do përpiqen të gjithë që atje ku ne nuk e dëgjojmë, prapa krave, të na gjenë pikat e dopta. Unë mendoj që pika e fortë e imja jeni ju. Ndërkohë, në takimin pararendës që kishte patur në zonën e Ishkënetës së Durrësit, Grida Duma denoncoi një realitet të cilin Çajupi i Madh e përshkruante afro 100 vjet më parë, teksa kishte parë burra që rrinin në hije dhe gra që punonin vetëm në industrinë fasone. Kam shkelur dje në zonën e Ishkënetës. Kam parë realitetin e Çajupit. Burrat nën hije ku vendojnë, pika që si bie se nga gratë rrojnë. Kështu ishte dje në Kënet. Nuk takova dot gra, takova vetëm burra në rrugë, se të gjitha gratë punonin në fason dhe prisnin, por pashë edhe vuajtje burrash për këto, me thonë drejtën. Vuajtje burrash që thonin, presim që na vi gruajt na japin 1000 lekë për kafe se s'kemi ku punojmë. Gjërat kanë ndryshuar. Gjërat kanë ndryshuar dhe nuk duhet kemi më asnjë problem të themi që jemi forca motorrike kryesore e shoqërisë.